Zonja Llagami, faleminderit për këtë intervistë. Përkon edhe në një moment të rëndësishëm të veprimtarisë së Këshillit të Lartë Gjyqësor, keni dërguar presidentit emrat e katër anëtarëve të rinj të Gjykatës së Lartë. Praktikisht me këtë akt numri i anëtarëve të Gjykatës së Lartë shkon në 7. Çfarë ndryshon në veprimtarinë e kësaj gjykate me emërimin e këtyre katër anëtarëve të rinj, sepse sidoqoftë në përbëjnë e saj janë parashikuar 19 anëtarë? Në radhë të parë faleminderit që patë mundësi që të komunikoj me ju, po gjithashtu edhe me publiku, lidhur me këtë ngjarje kaq të rëndësishme, që në aspektin e Këshillit të Lartë Gjyqësor është një nga arritjet që ka Këshilli i Lartë Gjyqësor, po vetë jo vetëm Këshilli i Lartë Gjyqësor, por edhe reforma në drejtësi. Procesi për përzgjedhjen e këtyre më lejoni të shpjegoj pak, sepse është shumë e rëndësishme të kuptojë dhe publiku që është një proces shumë transparent, një proces shumë objektiv, ku përzgjodhen ato kandidatë të cilët jo vetëm kishin kaluar me shumë sukses procesin e rivlerësimit kaliptar, të ashtu quajtur vettingut, por nga ana tjetër edhe në aspektin e profesionalizmit janë kandidatët të cilët janë renditur më mirë dhe tregojnë një nivel shumë të lartë profesionalizmi të denjë për të qenë në atë gjykatë. Çfarë ndryshon me gjykatën e lartë? Ne para një viti i përcollëm presidentit tre propozime nga radhët e juristëve të spikatur. Tashmë në gjykatën e lartë do të kemi shumë shpejt 7 gjyqtar. Gjykata e lartë mund ta themi pa hezitim që është funksionale. Pra është funksionale, është e plot funksionale, sepse me një numër 7 gjyqtarësh atje kjo gjykatë ka korumin e mjaftueshëm për të ushtruar funksionin e saj, si në aspektin e rishikimit të vendimeve të gjykatave më të ulta, po ashtu edhe në gjë që është më e rëndësishme, në njësimin dhe unifikimin e praktikave. Zonja Llagami, megjithëse për të arritur deri këtu, në fakt Këshilli Gjyqësor është përballur me kritika, kujtoi edhe nga presidenti, por edhe nga përfaqësuesit të parlamentit, pikërisht për vonesat në emërimin apo në përzgjedhjen e kandidaturave për anëtarë të rinj, duke qenë se procedurat kanë patur dhe një kozgjatje të themi diku deri një vit, apo në rastin e një anëtari të katërt jo gjyqësor ka shkuar edhe më tej. Pse ka ndodhur kjo? Më lejoni t'ju them që Këshilli i Lartë Gjyqësor është konstituar në 20 dhjetor të 2018-ës dhe ashtu si kurse legislatori kishte parashikuar, ne nuk u konstituam në kohën e duhur që pritej që të konstituoheshim. Por u konstituam një vit e gjysmë me vonesë, pasi procesi i vettingut kishte filluar të krijonte efektet e tij. Unë kujtoj që në gjykatën e lartë kishin mbetur vetëm 3 gjyqtarë, ku për 6 muaj në atë gjykatë mbeti vetëm një gjyqtar. Ndërkohë, në gjatë gjithë kësaj kohe, Këshilli i Lartë Gjyqësor u përpoj që të mere me hartimin dhe të kuadrit nënligjor. Gjëja për të cilën ne jemi kujdesur gjatë gjithë kohës, gjithashtu me mbështetjen e partnerëve tanë ndërkombëtar, është të krijonim standarde dhe të ishim sa më transparent në gjithë këtë procedurë. Prandaj ne kemi hecur me hapa të vegjël dhe unë them gjithmonë për të sigurt. Përveç kësaj, procesi filloi në korrik të vitit 2019 me hapjen e thirrjes për pozicionet dhe më pas ishte një proces i cili kërkonte kohën e nevojshme për verifikimin e këtyre figurave, verifikimi i cili do të ishte në disa komponente. Një sfidë e këtill patëm edhe me kandidaturat për sistemin gjyqësor. Problemi që kishim ishte që ndërthureshin procedurat tona me procesin e rivlerësimit kalimtar. Kurse si ne nuk do donim që të propozonim presidentit kandidatura që nuk kishin kaluar me vendim të formës së prerë procesin e rivlerësimit, sepse ky është standardi që ne duam. Këtë e ka artikuluar edhe Komisioni i Venecias në vendimin e tij. Gjithashtu të çonim nga anët e juristëve të spikatur individ të cilët nuk i është bërë një verifikim i plot, si në të tre komponentet të cilët janë të nevojshëm. Të gjithë këto procese ishin procese komplekse, procese që po bëhen për herë të parë, duhet ta pranojmë, dhe të gjithë këto sollën, le të themi, deri diku edhe një vonesë, po mos harrojmë edhe këtë faktin tjetër që kemi pasur edhe situata të pa precedente, viti pandemik, i cili mirë keq në të gjithë sektorët kemi një zvarritje të proceseve dhe edhe ky vit pa diskutim pati një ndikim jo vetëm në veprimtarinë e Këshillit të Lartë Gjyqësor, po edhe në të gjithë sistemin e drejtësisë. Me gjitha të, unë jam besim plot që nga këj moment Këshilli është duke punuar në mënyrë shumë intensive për të arritur korumin e nevojshëm që i duhet gjykatës lartë dhe plotësimin e plotës saj.
Çfarë dua të them? Po pikërisht për këtë doja t'ju pyesë, duke qenë se në një farë mënyrë fati i gjykatës, me fatin e gjykatës lartë është lidhur edhe plotësimi i vendeve, tre vendeve të tjera në gjykatën kushtetuese. Tani më që ju keni hyrë në këtë proces UPK, kur mendoni se do mund të plotësohet apo të arrijet ai quorum i nevojshëm që do të ndihmonte edhe në plotësimin e vendeve në gjykatën kushtetuese, sepse ndërkohë ju ende nuk keni hapur thirrjet për tre vende të tjera. Më vjen mirë që më bëni këtë pyetje sepse është në momentin që unë të sqaroj të gjithë publikun për situatën. Korumi i nevojshëm që duhet për të propozuar gjykata e lartë si organ emërtese kandidaturat për një gjykatë kushtetuese dhe për të propozuar për të miratuar është 15 gjyqtarë. Pra, në gjykatën e lartë duhet të jenë të emëruar 15 gjyqtarë. Nëse ne shohim në mënyrë të kujdesshme, Këshilli i Lartë Gjyqësor ka hapur 11 pozicione nga gjyqësorit dhe 4 pozicione nga jashtë sistemit, që do të thotë në total ne arrim korumin e nevojshëm për gjykatën kushtetuese. Unë besoj që shumë shpejt neve do kemi dhe një prurje nga dy pozicionet që kemi të administrative, që i përkojnë muajt, më fal, prill, dhe shumë shpejt deri në qershor korrik neve mund ta krijojmë korrumin e nevojshëm për gjykatën kushtetuese. Lidhur me hapjen e vendeve, tre vendeve të tjera, në fakt ne kemi menduar që t'i hapim këto vende shumë shpejt, pasi të çojmë disa prurje në gjykatën e lartë, sepse atë që kemi vlerësuar është që duke parë edhe plotësimin e vendeve në gjykatat e apelit, konstatojmë që kemi një hezitim të trupës gjyqësore për të aplikuar për ngritje në detyrë. Dhe le të themi që janë po të njëjtët persona dhe publiku mund t'i ketë konstatuar, po të njëjtët persona që aplikojnë në të gjitha pozicionet. Kemi dashur që kjo lloj prurje të shtohet, të kishe më shumë kandidat, më shumë përzgjedhje dhe pse jo më shumë cilësi në sistem, sidomos në procesin e ngritjes në detyrë. Në fakt, zonja Llogamin, folëm për gjykatën e lartë, por nuk është vetëm kjo gjykatë që ka mungesë të gjyqtarëve, është një problematikë që po shihet pak a shumë në të gjitha nivelet. Ju si keni menduar të përballeni me këtë situatë, për ta zgjidhur këtë ngërç, që cili nuk është një ngërç thjesht momental, sepse vazhdon procesi i vettingut dhe një proces që po vazhdon të largojë gjyqtarë nga sistemi? Kjo është shumë e vërtet dhe kjo është qëtësimi jonë i përditëshëm, sepse përveç që është e gjykatës e lartë, e cila është prioritet për të gjithë ne, situata tjetër që kemi është vakanca që na kryojnë në sistem dhe për momentin të vakanca janë të theksuara në nivelin e apelit. Dhe sot më lejoni të jap disa shifra, nga 78 që janë gjyqtarë në nivelin e përgjithshëm të apeleve, pa përfshirë gjykatën e posaçme dhe gjykatën administrative, aktualisht ne kemi 27 gjyqtarë në detyrë. Situata në fakt është shumë shqetësuese dhe që në muajin e dytë që ne u konstituam, një nga hapat që morëm ishte krijimi të një grupi të punës për hartimin e hartës gjyqësore. Në fakt çfarë është harta gjyqësore? Harta gjyqësore ka të bëjë me riorganizimin e gjykatave, përcaktimin e madhësive, por në funksion të eficiencës. Grupi i punës punoi intensivisht më shumë se një vit dhe kemi arritur në një rezultat konkret i cili adreson shumë mirë këtë situatë. Ato që ka menduar grupi i punës dhe që ka propozuar është qëndërzimi i gjykatave. Qa do të thotë qëndërzimi? Do të thotë bashkimi i gjykatave duke bërë të mundur që burimet njerëzore në raport me ngarkesën të jenë të përpjekshme, në raport të drejtë. Gjithashtu është mbartur shumë parasysh edhe aksesi në drejtësi. Pa diskutim që aksesi në drejtësi është një drejtë themelore çdo qytetari. Por shpeshherë ky akses në drejtësi nuk do të thotë që këto gjykata të jenë tek dera e shtëpisë. Aksesi në drejtësi do të thotë që qytetari të ketë mundësi të marrë shërbimin në kohën dhe në cilësinë. Shenja Llogamin, unë ju falenderoj për mundësinë e kësaj interviste. Faleminderit juve.